pak edhe Destani ndërkohë për situatën e ti, sepse Ibrahimi dha sigurisht një pjesë të argumenteve sepse janë ngritur në grev, nuk e di Destani nëse ke përdështuar diçka tjetër nga eksperiencia jote personale. Destan, unë të ndalemi pak bashk në dëgjon, audio është korrekt? Po, okay. Po, jo të gjaj, tashme kemi... Ndalemi pak sa persona jeni në grev uria? Po, tashme kemi jenë në ditën e vetë e grevës, në jemi rreth 200 kemi probleme me lidhjen, dhe një herë të lutëm. Rreth 200, nëse nuk gabohem the, minator? Është pak e vështirë. Është pak e vështirë. Të lidhemi, do të probojmë dhe një provë tjetër me regjin, nëse nuk gabojmë, tha jemi rreth 200 punonjës në këtë. Qartë, tek punonjësit u kuptua, po shkojmë tek Ibrahimi. Ibrahim, sa sot është dita e 10, tham apo jo? 200 punonjës, sa janë në grevurie? Një numër i këtyre i madh po refuzojnë ushqimin. Jashtëzakonisht shumë i madh, kjo ka bërë që të kemi persona, numër të madh persona që kanë kërkuar ndihmë mjekësore. Prandaj, sa na duhen shifra? Me shifra janë për mbi 200 persona që kanë kërkuar ndihmë mjekësore. Mbi 200 persona që kanë kërkuar ndihmë mjekësore? Po. Pra janë të gjithë, ti po thua. Më më i madh, po tani dua të jem korrekt me shifra dhe tani në këtë mëngjesën e ende nuk i kam marrë zyrtarë dhe nuk mund. Sa persona, sa qartë, po për ta